Banorët e zonës së Zaldajtit protestuan këtë të njëjtë kundër zjerimit të kantierit të punimeve të kompanisë Gjoka gjatë ndërtimit të rrugës së Arbrit në segmentin që prek këtë zonë. Shqetësimi që ngren qytetarët është se zjerimi i kantierit ka sjell automatikisht ndryshimin e rrjedhës së lumit të Tiranës, e cila kalon përgjatë kësaj zone. Sipas tyre, prurit e lumit kanë ngërryer tokat bujqësore dhe kanë dëmtuar disa ndërtesa. Kjo pjesë ka qenë lumë, nëse me ardhjen e rrugës ku zjeru kantieri edhe gjithmonë lumi i ikën krahën e kundërt, domethënë ku mbështet krahu i tokave tona. Kjo përbën problem sepse na merr edhe godinat që janë i kaprishur edhe ky lum është shumë i fryr, ky gjatë dimnit është shumë lum i rrëmbyshëm edhe shkak mos e bëhet për të na marrë atë pjesë tokash që ne e kemi jetet jetësore. Dëmtimi ja mas fortunës janë bërë, mas janë bërë kjo puna bërë, ja gjitha ja si shofëm. Që të bëjmë ma dëmtim, hodhin dërdesën në tokë. Ata kam bërë shumë kohë dhe në verorë 1.800.000 lekë vjetër. Banorët thonë se pavarësi se janë ankuar pranë institucioneve, nuk kanë marrë asnjë zgjidhje. Bërëm policinë, ata su përgjigjë një fare. Ka 3-4 orë sërdën fare, asë 4, asë një më. Një tjetër shqetësimi qytetarëve që jetojnë në këtë zonë, është mungesa e një nën kalimi që lidhë dy pjesë të fshatit. Na premtonë nën kalimin. Ne jemi familje, 30 sa familje në Kodrën. Na o premto fillimisht, po, do të bëjmë, të hapim nën kalimin. Tani thonë, jo, nuk i kemi na. Rreziku jetën në ditë për ditë. Në çdo sekond. Banorët thanë se do të vijojnë protesta derisa t'u jepet një zgjidhje konkrete nga institucionet.